mund të jesh në një gjendje, po ndihesh më keq sepse tjetri po ndihet më dhe ky lloj rezistence ndaj atij që është më mirë për shkak të i themi të afërmve apo fqinjve, kuptohet, sjellin një lloj impakti. Pra tre periudhat e tjera shifrat janë shumë ngjashme, nuk sjellin ndonjë nuk sjellin ndonjë ndryshim madh, ndërsa ndryshimi i 4 muajve që janë thjesht 3 muajt e verës të mes është shumë i fortë për të qenë aq i rëndësishëm. Kështu që janë më shumë efekte psikologjike se sa janë efekte ekonomike. Çfarë i ka rritur çmimet në këtë vend? Të paktën në këtë periudhë që kanë rritur edhe perceptimin për koston e jetesës dhe që na tregojnë ne nëpërmjet grafikut që gjysma e qytetarëve shtator tetor kanë vlerësuar që nuk e përballojnë dot jetesën. Çfarë i ka rritur? I ka rritur turizmi me edukat. Do para pëlqeja ato me edukat në qofë se nuk është më do me thënë se ajo tjetra. Oke, tëre të vimë këshu. Një pjesë e mirë të tregjeve në Shqipëri janë tregje të kapura. Nuk ka konkurencë. Dhe si pasoj, në momentin kur do t'ishte udhës që çmimet edhe të importit të uleshim, do të uleshim dhe në supermarketet shqiptare dhe në elementet e tjera. Kjo gjë nuk ka ndodhur. Sepse importuesit janë të kufizuar. Në çfarë do lloj, me mundet të marim një produkt, por nuk ka rëndësi. Dhe si pasoj, çmimet rriten kur rriten ndërkombëtarisht, por nuk ulen kur ulen ndërkombëtarisht. Dhe në njëjtën kohë, kjo gjë bëhet edhe më e dukshme në momentin kur leku mori fuqi të madhe ndaj euros. Kjo ka shkaktuar edhe një problem ekonomik. Kjo është vetëm një pjesë. Pjesa tjetër e monedës është fakti që po të shikoni të dhënat e eksporteve të Shqipërisë, se një pjesë të shqiptarëve punojnë në ato dy fabrika që kemi. Dhe do të shikoni që një vit më parë Shqipëria mbulon të 65% të eksporteve, të importeve. Pra kishte 65% eksport dhe 100 import. Kurse të dhënat për muajin e kaluar tregojnë që nga 100 që kemi importuar kemi eksportuar më pak se 40. Një 37-38, gjithë që do të thotë që kemi një krizë edhe për ato dy fabrika që kemi, sepse leku është forcuar aq shumë në raport me euron, sa nuk kanë më leverdi vëndet e tjera të marim produkte shqiptare, dhe ka filluar hiqet nga puna, dhe nuk janë të vogla. Pra, problemi kush është? Problemi është që rezikojmë që për një pjesë të shqiptarve të kemi më pak të ardhur në dispozicion, dhe nga ana tjetër, ata që, le të themi kështu, duhet të prisnin një ulje të çmimeve, nuk e kanë parë këtë ulje të çmimeve. Dhe në rastin konkret, kujdes, të dhënat janë problematike edhe për një aspekt tjetër. Po të shikoni, dhjetor me shtator, kemi një rënje nga 21.2 në 34.8, të ata që e mbajnë vetën si mirë ose shumë mirë. Janë rritur ata as mirë as keq, pak ata shumë keq dhe ka rënë shumë ata që janë shumë mirë. 27% ata që janë shumë keq, kanë mbajtur në 30%. Kanë një klasë më poshtë. Pra, në këtë sens, duket e qartë, që është e që qytetarët ndjenjë një munges më të madhe të likuiditetit në gjepat e tyre. Paras në gjepat e tyre. Ose të parave të disponueshme. Qfar i rritë çmimet në këtë vënd? Qfar e bën të papërballueshme jetesën për gjysmën e qytetarëve? Jo, ajo nuk është... Kjo është çështje çmimesh, sepse çmimet janë vetëm një kra. Krau tjetër janë të ardhurat. Dhe pyetja për kostet e jetesës është për të dyja bashkë. Pra, çmimet e larta, të ardhur dhe ulta. Qfar më thot mua i grafik? Shiko, ne kemi një situatë paradoksi në ekonomisët. Ne kemi lek të fort, por nuk blejmë shumë, por blejmë pak me atë lek. Kjo është një absurd. Dhe qëfar ndodhë? Ti duhet kemi parasysh që një pjesë jo e vogël e familjeve në Shqipëri kanë të ardhura në euro, të cilat i marin nga të afërmit e tyre që janë emigrant, po remitancat. Me ato para që ata dërgojnë në euro pranë familjeve të tyre, sot ato para vlejnë më pak lek. Dhe blejnë më pak lek për shkak të asaj që ka ndodhur po në kursin e këmbimit. E dyta, ai grafik më tregon, ose për mua, tregon që sektori turizmi ka qenë zhgënjyës, sezoni turistik ka qenë zhgënjyës, sepse vjen direkt në basë tremujorit të tret i cili përkon edhe me pikun e sezonit turistik, dhe fakti që pikrisht në këtë tremujor ne kemi thyrjet madhe të familjeve të cilat thonë se
janë në aspekt një ekonomik mirë ose shumë mirë, tregojnë që ndoshta ai që është motori kryesor i ekonomisë në tremujorin e 3 vitit, ndoshta nuk ka sjell ato rezultate që pritesh. Po çfarë ka ndodhur? Ku është shtrëmbëruar formula, ekuacioni logjik që shikoj, ne kemi këtë absurd, rritet ekonomia, forcohet leku. Ne kemi parë gjysma varfërohen, gjysma, domethënë Shqipëria ndahet për gjysmën. Ja ta gjej Klodin, do vi më një herë tek ju. Shikoj çfarë ka ndodhur, ne i kemi parë si vjet ankesat e shumë bizneseve për sezonin turistik, besoj. Parsi se qeveria ka mbajtur atë propagandën e vetë që turizmi bum Shqipëria, po ndërkohë të dhënat që vinin nga tereni dhe deklarimet që vinin nga tereni flisnin për një situatë tjetër. Ka pasur intervista nëpër televizione ku pronarët e bizneseve turistike ankoheshin për më pak pushues si vjet. U interpretua një pjesë me largimin e pushuesve nga Kosova, por nuk ishte thjesht çështje e vetëm e largimit kosovarëve. Sigurisht kemi pastaj edhe faktorin Eurolek i cili ne na është kthyer në të kundërt. Teorikisht moneda e fort të bën më të pasur. Ne kemi paradoksin që moneda e fort na bën më të varfër. Për shkak se jemi shumë të lidhur me euron dhe për shkak se çmimet nuk na reflektojnë këtë paritet, apo më saktë këtë ndryshim forcim të lekut dhe rënje të euros. Kursin e këmbimit. Kjo vjen për shkak të asaj që tha Mateo, që ekonomia që kemi tregje të kapra, që kemi një ekonomi e cila në shumë sektor apo tregje duket e atrofizuar ose e monopolizuar, që na sjell këtë situatë, sepse është pa, është pa, është pa, puna. Jo, është pa imagjinueshme që euro të zhvlerësohet me 30% ndaj lekut dhe ndërkohë çmimet që vijnë të mallrave që vijnë gjithë nga zona euro nuk të reflektohen në... Të vazhdojnë të jenë në Shqipëri shumë fishi i vëndeve të originës. Do jetë shtoje diçka? Po, unë fakt më shumë një lojë këshu, ka rase në pëjtësorë që mund t'jesh mirë dhe del që e keqë, ose mund t'jesh keqë dhe del që e mirë. Kjo, si ndodhë kjo, dhe me dhe më varë qëfar pjesë e do të shorë, gjysë më ploda vë gjysë më bosh të gotës. Kam që një studim për trinte e Kosovës para ca vitesh, edhe trinjtë e Kosovës ishe trinjtë e gjithë Balkanit. Trinjtë e Kosovës dilin më të lumturit në Balkan. Trinjtë e Slovenisë dilin më pak të lumturit në Balkan. Tani, cila ishte arsye kryesore? Arsye kryesore ishte që trinjtë e Kosovës 95% e tonin në familje, pra nuk ishin shkëputur nga familje, ishin brënda shpis madhe. Vardonin të kishin çdo gjë, ishin çdo gjë në komoditet, po, në komoditet. 60% e trinjve... Janë ata që kam në emigruar më shumë, ama me lumturin e shkëtë. Shkëputeshin herët nga familja dhe kishin stresin e... Si e lidhim me... Tani, të gjithjet e sotme. Ofrus të turizmit nuk janë njësoj sa marës të shërbimit turizmit. Po, këtu ka një problem, në këtë rast me këtë vit turistik shumë të... Unë mund të quaj me shumë impact, ndoshta dha shumë ndikim në këtë rezultat. Në qofë se do ishte bërë pyetësori në tetor, mund të ishte shmangur pak efekti i psikologjik i sezonit turistik. Kam edhe një pyetje tjetër, dhe duat bëj një test të faktën me ju që ju kam në studio. Do ishte interesante si kur të kishim dhe shtatorin e vitit të kaluar, pra për të parë nëse kishte një efekt sezonal, shtatori me shtatorin, apo kishte ndryshime reale apo jo, sepse në këtë mënyrë do të kuptonin realisht diferenca shtator me shtator. Edhe për ta pozicionuar, do të thënë, kalendarikisht, do të thënë si janë bërë gjetjet. Sa para duhet të ketë një njeri në Tiranë, apo nuk e di, po të marrim Tiranën, le të themi si qendra e vendit, që ta përballoj koston e jetesës? Dua një mendim shumë të shpejt nga realiteti si e shikni ju. Si mendon thonë? Tani grupe të ndryshme. Është individ apo njerëz që kanë vështirë? Të gjithë jetojmë këtu, gjithë përballemi me këtë kosto jetese. Përgjigja është disa fisht. Nëse je familjar dhe je në moshën e lulëzimit të jetës për të punuar, ke mundësi të përballosh 2 apo 3 punë.
Nëse jeni një mosh që nuk e përballon dot 2 apo 3 punësimin, je i detyruar të biesh në të ardhurat ulta. Po, 2 apo 3 punë për të arritur çfarë targeti që përballon kostot e rrete. Për të arritur një jetesë, një jetesë, stres e mesme. Cila as nuk mesatare. Di, shtresa, okay, mesatare. Sa? Një jetë i themun që të mos fusësh këpucët në frigorifer që të bëjnë zhurmë në fund të muajit. Okej. Okay. Sa para duan? Sa para duan? Për këtë? Tani për këtë pjesë mendoj që jam më mirë ekonomistët, por mendoj që duhet të jenë të paktën 1100 euro në muaj. 1100 euro në muaj. Një jetesë ekonomike në Tiranë, duke menduar që pronën ose shtëpinë, banesën ku jeton, e ke gati. Nuk e ke me kredi. Për person apo për krye familjare? Flas për një familje të vogël, me tre veta. Me tre veta me një fëmijë. Me një shtëpi që nuk është në kredi, por është me shtëpi të trashëguar nga prindrit. Se kjo kishte shumë rëndësi, kjo element.